Greqia ndodhet më pranë se kur falimentit. Takimi i sotëm në Bruxelles midis kryeministrit grek Alexis Tsipras dhe grupit të negociatorëve të përbërë nga presidenti i Komisionit Evropian, Jean-Claude Juncker, shefja e FMN-s Christine Lagarde dhe kreu i Bankës Qendrore Mario Draghi nuk ka prodhuar asnjë rezultat për gjetjen e një rruge shpëtimi. Athina zyrtare nuk ka arritur të bindë kreditorët dhe tashmë falimenti duket i pashmangshëm. Ministrat e Financave të vendeve të Eurogrupit refuzuan kërkesën e Greqisë për shtyrjen e afatit për shlyerjen e borxhit kreu i Eurogrupit, Gjeron Diesel Blum ka kritikuar Athinë zyrtare duke i quajtur të pa drejt në bajtjen e referendumit. Si pas zyrtari të lartë, situata pritet të përkejsohet në Greqi. I me njerë ishte edhe reagimi Ministrit Grek të Financave Janis Varufagis, i cili deklaroj se referendumi nuk është për daljen ose jo nga Eurozona. A i tha se negociata do të viojnë duke shpresuar a rritin e një akordi deri në minutat e fundit. Ndërko Ministri Gjermani Financave Wolfgang Schaubel, Deklaroj se Greqia ka bërë hapa prapa dhe situata nuk është aspak optimiste.